Për her të parë, dorëgohet në gjykat Fitim Gërgjaliu, ish menageri i piramidës Gjallica. Gjykata e apelit në seancën e radhës për ish piramidën Gjallica sot ka pritur dhe Fitim Gërgjaliu, i vetë dorëzuar në polici pak javë më parë. Për her të parë, ai përballet sot me drejtsinë që kur gjykata e Tiranës e dënoi atë me 20 vjet burg në mungesë, ndërkohë që sot mungoi Shemsia. Ky është Fitim Gërgjaliu, i ulur në bankën e të akuzuarit ku bashkë me avokatin e tij Mark Pullumbi kërkon të mbrohet ndaj akuzave që i janë bërë. Pikërisht dosjet e shumta të prokurorit Bilbil Mete e kanë trembur pa këtë sipas Pullumbit. Ajo trembur i pa gjithë dosjet, gjitha për këtë. Ndaj paranisjes së seancës avokat Pullumbi kërkoi për sërritjen e shqyrtimit gjyqësor dhe për të dëgjuar pretendimet e tija dhe mbasi për kërkuar fakte dhe prova të reja për të paraqitur provave. Kërkesë që është hedhur poshtë nga prokurori Mete. I pandehur Fitim Gërgjaliu ka qenë arrestuar, është larguar nga dhomat e paraburgimit të reparit 313 Tiranë në 13 mars 1997, me gjithë se 10 botërisht janë bërë edhe thirrje publike. Në dëshirën e tij, me vullnetin e tij nuk është paraqitur. Edhe gjyqtari i apelit Edmond Gogo e hodhi poshtë kërkesën e avokatit Pullumbi duke urdhëruar vazhdim në procesit. Ai në fillim lexoi akt akuzën dhe vendimin e gjykatës së Tiranës. Vjedhje me mashtrim në bashkëpunim të mbi 69.000 kreditorëve me shumën 332 milion dollar është akuza për të cilën Gërgjaliu u dënua me 20 vjet burg, po aq sa edhe Gani Kadria, ndërsa Shëmsi Kadria u dënua me 17 vjet burg. Sipas akuzës, Fitimi ka qenë drejtori i agjencisë së Kambizmit në Vlorë ku me 2.5 milion lekë kapital fillestar filloi procesin e huamarrjes në vitin 92 duke e çuar shumën në 332 milion dollar në vitin 96. Por kërkesa për të bërë bashkëpronar e ftohu ato me Shemsien dhe Ganiun që gjithsesi i dhanë ca pasuri të firmës që nuk i gëzoi asnjëri pasi u prishën ato nga kreditorët e tyre. Në seancat e ardhshme Gërgjaliu do të sqarojë pozicionin e tij sipas vet atij në gjithë aktivitetin piramidal të Gjallicës.